Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Je kontra e personazhet e topit bëhen bashkë dhe thumbojnë Arbana Osmanin. Kasti i aktorëve të emisionit të humorit të Portokallisë ka ironizuar një nga ngjarjet më të diskutuara të spektaklit të Fermës, duke rikrijuar përplasjen virale mes moderatores Arbana Osmani dhe ish-konkurrentes Fabiola Elezaj. Përmes një skeçi në një nga episodet e fundit, aktorët kanë sjellë në vëmendje batutat dhe reagimet që bënë xhiron e rrjetit javë më parë. Ngjarja origjinale mori vëmendje të madhe kur Fabiola iu drejtua Arbanës gjatë transmetimit live me fjalën kuçkë. Pas këtij momenti, moderatorja zgjodhi t'i përgjigjej situatës me një deklaratë specifike para kamerës, duke u shprehur se nuk ka rëndësi se çfarë thonë njerëzit, por mënyra se si zgjedh të reagojë pas thënies. Në skenën e improvizuar të Portokallisë, Jul Deda dhe Visjan Ukcenaj kanë luajtur pikërisht këtë dinamikë. Gjatë dialogut, teksa Juli po bëhej gati të lëshonte fyerjen, "Ti je kokra e", Visjani ka ndërhyrë duke i kërkuar të mos përdorë sharje të vjetra, por diçka më aktuale që po bën zhurmë më shumë në rrjet. Në atë moment, Juli ka ndryshuar fyerjen dhe ka thënë, "Ti je kokra e kuçkës." Skeçi është përmbyllur me ironizimin e hapur të reagimit të Arbanës. Visjani ka përsëritur fjalë për fjalë shprehjen e saj mbrojtëse, duke e mbyllur me një batutë përzierje mes moderatorëve. Natën e mirë dhe U, jo, këtë e ka thënë Ledioni, jemi emision tjetër ne, nuk jemi si ata.